nga kinematografia tek muzika, tek arti të qenurit blogere dhe suksesin që kanë gjatë ditëve të sotme, do të jenë dalesat në tre pjesët e emisionit. Do të jemi në një film të fundit shqiptar të prodhuar, do të shkojmë pastaj në Shkup tek Berkani, rikthehet me një këngë dhe sot ekskluzivisht do të na flasë dhe çfarë ka ndodhur në jetën e tij, ndërkohë që do të flasim në pjesën e tretë për Chiara Ferragnin, për faktin që ka sjell në jetë vajzën që lumturoi sigurisht veten, familjen, por na lumturoi edhe ne të gjithëve, edhe me emrin që ka përzjedhur, kanë përzjedhur të dy për vajzën, por edhe debati në fakt që ka lindur nga publikimi i fotos së saj me barkun e rrumbullakosur, por edhe teksa duket thuaj se nudo. Të gjitha këto do t'i kemi sot për të mos u humbur, por nisim nga të ftuarit e parë, ata që janë edhe protagonistët e filmit më të ri, të cilin do t'a prezantojmë pas pak ekskluzivisht me ata vetë. Ndjekim. Unë jam Aksi. Në çfarë merresh? Shkruaj. Gjithçka nis me histori dashurie, për t'ia lënë më pas vendin hakmarrjes. Me vajzën time s'ke më punë. Se për ndryshe... Gjurmë pa shenjë. Filmi shqiptar që ndërthur dramën, aksionin dhe romancën bazuar në ngjarje të vërtetë. Duhet të harrosh të kaluarën tënde. Çdo që ka lidhim këtë mes, do haj plumbin. I xhiruar në Shqipëri, Kosovë, Zvicër e Itali. Gjurmë pa shenjë ka bërbash kemra të njohur të showbizit shqiptar që për herë të parë do i shohim edhe në rolin e aktorve. Si, për Izabelin po thua? Për të gjithë. Kush janë këta njerëz? Ne gjithë më dëftuar kemi arru. I e futu një loje që është më e madhe se në dy bashkë. Maksim Aladini, regjizori, skenaristi dhe njëkohësisht aktori protagonisti filmit, prej kohësh ka premtuar risi dhe një frymë të re në kinematografinë shqiptare. Ndaj sot, në këtë dalje ekskluzive pas përfundimit të filmit, do të zbuloj më shumë detaje. Viktimat janë pjesë e grupeve kriminale. Mund të pomboj, kë jam. A të qenë gjallë ty? Nga gjallë po vi. Ko, i ftoj me njëherë në studio kastin e aktorve Lorenz Kaja, Casey Medini, Denisa Demaj të vinë në studio. Kënaqësi që jemi së bashku. Lenz, mirë se vjen. Casey, mirë se vjen. Denisa, mirë se vjen. Dhe ai që tham që ka preferuar ti mbledh të gjitha në një, regjin, skenarin dhe rolin kryesor sa i takon protagonistit për rolin aktor mashkull, Maksim Aladini. Mirë se vjen, Maksim. Të gjitha të mbledhura së bashku. Regji, skenar, aktori kryesor, shumë i dashuruar me veten, apo logjik kursimi mbas gjithës kësaj? Atëre i bie në momentin që kisha këtë skenarin dorë edhe që nisa në fillimet për gjiru filmin. Normalisht nuk është se isha shumë i njohur edhe nuk është se isha te pjesa e brëndshme e se si mund gjirohet, cilët antarë duhen e gjithë më rapë. Që që gjithë këto më ranë mu për sipër, dhe vendose që ti bëjë gjithë atë të më të. Mirë, të ranë, po nuk të zunë, me sukses, ja dole, pavarësisht gjithë vështirësive për para, edhe pse ideja, gjithë shka ka nisur për para gjithë këti pezullimi të madhë që ka ndodurë, në 2019. Po. Në fakt, unë nuk do thoja vështirësi, sepse unë në i dhe mënyre e dia që doja Dilian Ban. Jo, vështirësit e lidha me situatën, në? Do më thënë, e një viti pandemi ku gjithë shka o pezullua, nuk mund punoj e lirëshëm. Ne në shërbeu dhe për mirë, në fakt. Vërtet, sepse gjatë filmit ne kemi edhe pjesë ku personajët transformohen, do më thënë, erë bjen nga pesha, erë duhet edhe ndryshimi lukut e gjithëve me radhë dhe këshu që ne në shërbeu për mirë, do më thënë. E përdorëm për...
E përdorëm favorin tonë. E qartë, mirë, një gjë e mirë e gjitha kjo. Ndërkohë, realizime në shumë vënde të ndryshme. Tu besoj ka pasur vështirësi. Si janë organizuar? Ka pas pak vështirësi, sepse ishte ideja që ky film po gjyroj me buxhet personal, edhe normalisht ato shpenzimet që gjithë se cilit na është dash, dhe më thënë me kursuja dhe me investu të filmi që të shkonim edhe të levizim, por që edhe për kraje ka pas edhe nga bizneset e nga gjithë të më radhëm ato. Por që mbare nisëm ne me Zvicrën fillim, gjyrum skenat Zvicrë, pasaj u këthim nga Zvicrë a drejek në Itali, gjyrum e Italim, pasaj kemi gjyru vetëm Shqipëri dhe Kosovë. Qartë, u kryen më përpara ato skena, një ngjarje e vërtet. Unë do thoja më shumë në fakt ngjarje e vërtet përsa i përket pjesëve romancë, të më thënë, pa u keq kuptu jo pjesët e aksionit e vrasjeve e gjonave, të më thënë. Unë që në bankat e shkollës kam qenë, të më thënë, që më pëlqen të shkruja, ose kur dikush më tregote një histori, më duke si kur i shifja personajet, i kryoja vetë, ma të mendjen time. Edhe pas taj, pse jo që të shkru, unë kam qenë drejtor fotografie në disa projekte tjera, në disa filma tjera, pa qka se emërim s'ka dalë në asiloj venit, dhe më thëmë. Kjo ka qenë arsyeja... Ti, dhe në atë moment, zoli me asë një vënd. Pas taj, kur doli, doli me gjitha. Regjis, skenar, aktori kryesor. Pas taj, unë kam vendos që në qofse do lua janë në një film, do luj vetëm në filmat e minë asiloj filmin tjetër. Pse? Nuk do i besoj një regjisori tjetër? Sidomos të në Shqipërier. Se besoj se... Mirë, pra të ta pjes pak Lorenzin. Një regjizor që i ka besuar ama një regjizori për të qënë pjesë e filmit si aktor në këto gjurmë pashenjë. Si nisë, e? Me Maxin u njoha thjesht rastësisht me antë një miku tim. Tha, është një shoku im, tha, kërkon një aktor për një film. Hajde dhe takoje. Drejtën fare, në fillim e mora me skepticizm. Thash, nuk e një fare, për më tepër nuk kam baruar atë shkollë, po do të bëj hapin dhe të takoj. Kur kam të gjuar skenarin e filmit, realisht u binda. U binda dhe nuk më doli për keqë. Pash që për tej, asaj që shofin të tërë një aksion, vrasje, ajo ka realen brënda, ka romancën, ka dramën, ka dashurin, ka urrejtjen, ka hakmarjen. Në më thënë, është një skenar që i ka të gjitha. Dhe është një bravo e madhe për Maxin, si për herë të parë që e ka, si njëjë. Ja, shërë që ndodhë kur regjizori beson, dhe ashtë më tepër me këto dyshim që pas ka qënë, në fillim fakti që nuk i ka qënë i profilit të manë. Jo, sinqerisht, tash, hajtë të atakoj, këshu jam njësër, me hajtë të atakoj, dhe kam ndenjtur në kafe me Maxin një orë, si shpo më të gjonë kështu të i mua, shtu kam të gjuarë, ma zbërtheu filmin nga fillimin dhe në fund, dhe ajo më bindi, pa më dhënë skenar të lezoj, thjeshtë tregimi i ti. Dhe ajo më bindi pasë. Me gjitha të, ama, Max, përveç Lorenzit, pasaj ti ke dashur që të kesh pjesë të kastit, prurje që nuk kanë lidhje direkte me kinematografin. Casey, Denisa, e shumë të tjerë. Pra, aktorë të ndryshme, pozicionet të ndryshme në jetën publike. Sepse unë jam me idenë që çdo njeri, edhe në qëfë se nuk luan në për filma, jeta e ti është një film vetë, kupton? Edhe, unë të filmi im më shumë se sa thjesht interpretim ose aktrim unë kam dashtë për jetim. Edhe, çdo personaj që unë e kam përfshit të filmi, e kam lënë në jetën e vetë brënda atyre, dhe më thënë, karakteristikave që ka aji, dhe më thënë. Nuk është se kam dashtë që të eksperimentoj që të asjetë ndryshe. Edhe mu më janë dukë, trinj me shumë, dhe më shumë pasion. Gati dhe një lojë gërshëtimi edhe si rjeli ti paga shumë, duke i përshtatur nga jeta e tyre reale. Po Casey, ne të prisnim ndë një projekt muzikor. Po tani më ofrua, thash, pëse mos të provoj? Do më thënë, aty ku ka artë, kam gjithmonë qef të provoj dhe të asprovoj vetën time. Edhe, pëse jo? Si të rezultoj, si eksperiencë? Shumë gje bukur. Për dire sa kam baruar tani, tani sigurisht vetëm të apresim. Po mirë, ndoshta jo i gjithë rrugtimi ka qënë bukur, mund këtë patur incidente, mund këtë patur ngritje zëri, se ndoshta në shesh gjirim, dyshojt këtë qënë ka që urtë. Që të gjithë? Kusha i urtë? Ma i që nuk është i urtë. Jo, jo. është i urtë tani këtu. Vetëm e shë që pusqesh, brandaj. Gjë e mirë ka qënë
se ka pas një komunikim shumë të mirë në grup. Mirë, e di që, e po, e qartë, komunikim shumë i mirë, po Lenci po thotë se shiur të farës, na të rego Lenci në situata njëse, filmi u krye. Desha ta lidhë qik me kesin që thotë si eksperiencë, kesi për e të parë ka qarë realisht në film. Po dhe ka qënë në Renci që më bëri të qajë. Qa bëri? Ishte skena e filmi, do më thënë, është një nga skenat më të mëdhaja. Lorenci ka rol, ka të të keqen që jemi mësuar dhe që jemi në përmë? Në dukje. Në dukje, a, okej. Okay. Është babaj ideologjik. Është babaj. Pa, dhe unë nuk e njëja. Ka marrë në gosëm të pratë shimë. Dhe unë nuk e njëja. Njërë krenar duhet tjeshtë për bajsa, po, në temë si baba. se e njoha kur më vranë. Pa. Domethënë është një punë na ngatrua, na ngatruat shumë tani. Prandaj dhe qau Kesi. Unë duke qenë një vajzë shumë e lidhur me babain tim, e di të gjithë si jam unë me të dhe ishte shumë e vështirë. Me Sabianin. Do një tek tuk që ndoshta nuk e di akoma. Ishte shumë e vështirë që ta përjetoja, domethënë dhe nuk po e besoja, thash si ta lozun këtë lloj. Dhe do ti që më bëri të qaj me vërtet dhe u futa në atë rol aq shumë dhe përjetova shumë bukur. Doli shumë bukur, ka dalë. Unë nuk arroj fytyrën e Maxit gjatë skenës, unë isha i shtrirë në tokë, Kesi që po qanë dhe Maxit. Unë po qanë dhe Maxit. Kapeni, kapeni shpetë skenën, kapeni tani. Ti qave? Ska mësi. Ja, ishte shumë. Nuk e priste. Dhe vajsh, një nga skenat më të ndjera dhe më të bukra. Pa, më të ndjera dhe më të bukra të filmit. E skena ku Kesi mërë vesh për tjatin dhe unë mërë vesh për vajzën tim. Aty njëhen të dy. Po njën shumë keq. Qartë. Mirë, këtu na mbetet për ta zbuluar. Denisa, gjithashtu pjesë e videoklipeve, po nga realizimi një videoklipi, 3-4 minuta, po themi që mund shkoj, tani në një film, si unë djeve ti, dhe cilat ishin diferenca që kuptove, vështirësit që dhe dueshin për t'i kaloje? Atër, ishte një eksperiencë shumë e bukur, ishte një eksperiencë, si çdo eksperiencë e re, dhe ndryshe nga ajo e klipeve, sepse në klip ti del, ti shfaqesh më shumë si modele, ndërsa në film ti të duhet të procesosh një kohë shumë të gjatë për të futur në lëkurën e atij personazhi. Personazhi yt, personazhi im është një gazetare. Un jam një studioj për gazetari aty dhe roli im ka të bëj katot i paret e asaj femrës shumë kërkuese, ambicioze, që do të futet në çdo vend, të hetoj çdo lloj lajmi dhe rol, pastaj bie ndesh, domethënë, me misionin e gazetarisë, për arsye se nuk mund të përdoret çdo mjet. Jo, dhe un aty domethënë bashkëpunoj me një kriminal të rrezikshëm. Edhe për të arritur ëndrat e mia. Për të arritur ëndrat e tua. Si tip kompromisi. Mirë, intriga të kuriozon, dhe më tani presim qëfar ka ndodhur, si, po... Për te gjithë vështirësive bjetë, se du të asem këtë, dhe për te bugjetit, më thojnë za, filma bëhen edhe pa para. Kjo është e sigur, mjafton të kesh dëshirën. Maxi ka pas një bugjet për mos të azën goj fare, dhe për mua ka dal një produkt shumë i mirë. Mbetet ta vlerësoj publiku që do e shofi, sinqerisht, po realisht kush ka dëshirë bën edhe filma pa para. Bën fjalë që të bësh art, jo biznes, domethënë. Qoftë do të bësh art edhe pa asnjë lloj leku bëhet. Mjafton të kesh ëndra. Po duhet ta kryejmë të standard të bësh art, të prodhosh gjitha këto me pak lek ose pa lek. Atëherë, se gjëja e mirë do dhe këto mbështetje. Nëse politikanët tan do përpiqeshin që të bonin ato sakrificat, punonin aq shumë politik, sa punojmë ne në artë, Shqipëria do ishte shumë herë më përpara. Por që gjëja fundit që nga kanë ngelë ne, dhe më thënë që... Shumë të kuptim se mos mbështeten, Mos mbështeten, sepse po të shofësh edhe familia nuk mbështet, por aq shko sa ti nuk je i bindur të vetja se da arishi diçka, kuptën? Në momentin që ti ke vetë besim, mbi të gjitha, ke vullnet edhe punon, nuk ka gjë që nuk arrije, dhe më thënë. Filmin ku mund ta shohim në këtë situatë? Atëherë, unë
arsyeja që pse nuk ka dalë as në përrjete, as në kinema, as në asnjë lloj vendi, sepse un kam bënë një premtim me që është filmi im i parë, edhe kaq shumë veta janë përfshirë në këtë ndërtim, në këtë ndërton, më saktë, duhet që gjithë secili prej tyre të vi me ose me familjar, ose me shok, me shoqëni, me diçka që të bëjmë atë premierën e madhe që sa të hiqet ky ligj i grumbullimeve. Pastaj gjëra të tjera nuk më interesojnë. Kështu që shpresoj që të hiqet sa më shpejt që të bëjmë këtë premierën. Të kemi mundësi që të shijohet e gjitha. Në fakt, në këtë zhanër po themi që po lëvrohet së fundmi ku përfshihen shumë figurat publike, pra jo detyrimisht janë gjithë aktorë, si duket me konkurrencën ky film që ke realizuar ti? Me konkurrencën. Domethënë, ideja është që nëse ti nuk krijon një histori tëndën, i bjetë përfundosht tjesh figurant në historinë e tjerve. Por që, duke pas, ti duhet kesh parasysh që njerëzit që janë rrotull teje, duhet tjenë njerëz që besojnë të puna jote mbi gjitha, që besojnë edhe vetën e vetë. Pasaj, as i lloj gjë, qa dhe konkurencë? Unë këtu në Shqipëri nuk shumë do një konkurencë pale se nuk është e thonë me të bëj një, dy, tre filma dhe ke kap qilin, kupton? Ideja është që jo, po pëlqyeshmërinë e publikut. Pëlqyeshmërinë, pëlqyeshmëria e publikut është për aq kohë sa unë nuk kam nxjerrë një film normalisht që do pëlqejnë filmat e tjerë, va kupton. Kur nxjerrë edhe un filmin tim, pastaj shpresoj të vi prapë tu në emision edhe të thej një përgjigje më të bukur. Jo, dakord. Ideja ishte për këtë punë të parë që ti ke bër, në këtë përfshirje të këtyre figurave dhe duket sikur, domethënë është pjesë e marketingut edhe e gjitha kjo, nga momenti që ti përfshin në film për shumë figura të suksesshme. Një strategji më ashtu marketingu, por që në rast se unë nuk do kisha një projekt mirë fillt, asnjë prej aktorëve, as Lorenci, as Denis, as Casey, as Enkeleida, as kush nuk do vinte te filmi, kupton? Në momentin që shohin që është një punë për të vlerësuar, është një punë e bukur, gjithsesi të vetë ofrohet. Bile zgjej rastin, përshëndes edhe Noizin. Ai na ka dhënë drejtën e përdorimit të një prej këngëve të tij më të bukura, domethënë te traileri, edhe nuk është gjë e vogël. Ne po na mbështesin gjithë ato që janë të mëdhenj. Ja pra, shef. Që pa mbështetje nuk bëhet, por vjen nga dashamirësia, do thuash ti, në rastin konkret. Në rast konkret, pa edhe puna. Në rast se puna që ke bërë nuk është në nivelin ku duhet, normalisht duhet ndryshosh. Momenti më i bukur i filmit? Momenti më i bukur i filmit? Ajo pjesa që thamë... E qarjes, sa ishte edhe më e vështira edhe më... Ishte më e vështira dhe më e bukra, nuk e dim, ka dalë, kam bërë me gjithë shpirt, ishte shumë e bukur. Ti Denis, këdo veqoje? Momenti më i bukur se qëfar kam aktruar, apo në mbrapa skena? Si të duash ti? Të dyja. Okej, po fillojmë me njërin nga momentet në mbrapa skena, pra. Maksimi ka pas flokët kështu. Por? Ka pas më të shkurtra. Po, pa tjetër. Më shumë të shkurtra. Efekti i pauzës pandemike. Edhe në një moment ishte një batut për flokët të ti, edhe i them, kapi flokët, Maxi, kapi flokët. Po s'kishte më. Nuk i kishte më aty. Edhe gjithë fillon duke qenë se ishim mësuar duke parë me flokët dhe i këtu. Për ty, Lorenz, momenti më i bukur? Nga personajë që... Si personaj negativ. Personaj që kam pasur, realisht skena me Casey ka qenë më e bukur dhe nga më të vështirat. Nuk mund të them dot që ka pasur skena për të qeshur, sepse nuk i tili ishte personajë, nuk ka pasur të tila. Si ka mundësi, se dhe në shfaqe në teatr që të kam djekur, me këto të besoj në regjizorë të personajët negativ? Kushta, erë në fundi që kam qenë për komedi. Erë në fundi që kam qenë për komedi. E mirë, dakord, në komedi, po prapa i fort i ishe. Do mënë bashkëshorti i fort që bëja të gjullur ditë e këto. Po di, unë duhet këtë në i gjë këtu bëndë të fsheur që nuk ka dalë akoma. Fëmija që atë thonë për shëmbu? Baba i dy fëmive që atë thonë kur du të shojnë, kur i thua i shpjegon, i tregon për rolin? Kur i kam treguar emës që gotës, trailerin tha, se ka që keq jeti? Jo mërë bapë të shumë si që, po se nuk të njofë këshu, tha prandaj. Kurse qoni e pa, tha, bukur bapi më përqenë. A, pa. Ndarja. Ndarja, direkt, qëfar të vajza dhe qëfar të djali. Ti? Nuk e di, Maxi, nuk e di se qarë pa takimin e parke mua, po vërtet mua këto loj personaje që kanë dhe dramën brënda, nuk e di, po më gjisin më shumë, i përjetoj më shumë.
bëhem njësh me lëkurën e personazhit. Kjo është shumë domethënëse dhe shumë e rëndësishme për aktorin, që ai ta ka përditë dhe ta përfisi. U ndjeve mirë mbas kaq kohë shkëputje nga skena, mungesa e teatrit? Këtu do të them një gjë, dilli që kam bërë me Maxin. Marrveshja juaj. Marrveshja. Sa do të thosh unë? Nga që më ngjiti shumë si skenari pari, thash Max, çka ke ndërmend të bësh pas këtij? Tha, kam dyshin. Vazhdimin. Dhe i thash, okej, okay, do e them trosh fare. Te i pari thash, nuk do bëja si marrveshje financiare me ty. Tek i dyti, dua ta bëjmë bashkë. Do më thonë, keni dhënë fjallën njëri tjetrit për dyshin. Dhe Max i ka filluar punën për dyshin. Ndërkohë që sot për herë të parë flasim, prezantojmë dhe presim të shohim, Gjurmë pa shenja, në fakt ka filluar puna përgatitja për dyshin. Për vazhdimin e... Unë uroj suksese. Shumë faleminderit. Uroj suksese. Ta mbyll edhe me momentin e fundit të bukur nga jo nga prapaskena, me që atë e tham, po edhe nga loja jote, me që duhet i veçoje të dyja. Nga aktrimi. Okej, ka qenë një moment... Në fakt do thoja që nuk është se ka qenë i bukur momenti ku çfarë po aktroja, po diçka që unë kuptova. Dhe me thonë, kisha gjiruar disa herë edhe besoj se me vetën time thoja isha mësuar tani duke gjiruar. Edhe ka qenë një pjesë që u blokova komplet. Nuk po dija çka po thoja, nuk e përsërisja e shikoja gjatë gjithë kohës atë skenar dhe nuk e thoja dot. Edhe aty Maxi më mori veç edhe më tha, moj, ti a del për herë, dhe a dalësh edhe tashi. Dhe do jesh gjithmonë kështu, e tillë. Edhe, okej, u frymëzova, si ta them. Kjo ishte ana e mirë e Maxit. Kjo ishte ana e mirë e Maxit. Që shkullve flopën dhe fillon u luret. Kur bëja dubli pari, dyti nuk jetën të... Mirë, e provoj me rolin e psikologut, njerë që ti a del si gjithmonë, këto funksionoj. Po funksionoj, po do më thënë, unë u rrita më shumë profesionalisht në atë ditë. E ndjeva vetën më të rritur. Po kur u shkullën flokët tani? Se këtë se kuptova unë amë. Jo, skenat masive në përgjithësi janë të vështira, në shumë njerëz. Dhe ke skena ku kam gjiruar unë, erdi ora 4 e mëngjesit, dhe në më dhe kishte një lodhje totale. Dhe nuk mbajnë më nervat. Fillojnë, më thonjë za halakaten, figurantët, aktorët, një ulluri me këti. Dhe faktikisht e mora dhe veç. O Max, është lutem mblidhi, se nuk shkon më thar, se shkoj vonë. Plus që po agonte, na duhej errësira. Aty nxori dhëmbët. Sepse skenat e mëdha, skenat masive kemi pas, përveç se personazheve, aktorëve që ishin, kemi pas edhe shumë figurantë. U bonin pothuajse 60-70 vetë dhe nuk i mblidhshe dot dy veta në event, kupton? Por që ja kemi dalë. Ja kemi dalë, me ca gërthitje, me rol psikologu, përveç se regjizori. Duhet t'i provosh gjitha që t'kuptosh të cila pjesë që ndronë si karakteri gjithë të cilit prej personaje, për që kemi gjithë gjuhën e përpash. Unë uroj suksese të gjithve, edhe të gjithë atyre që kanë marë pjesë, por që nuk mund të ishim sot së bashku në studio dhe në pritjet të... Në falenirim edhe për ty që... Në të ftove në studio. Po, kënajsi që për herë të parti ishim së bashku. Faleminderit Lorenz, faleminderit Denisa, Casey, Maxim. Urime, presim tani, vetëm të shojmë edhe suksese për bashkëpunimin e ri. Shkojmë njëherë në ndërprerje publicitare dhe nga kinematografia te muzika na pret në Shkup Berkani. Ma të pas pak. Muzika.